Ju njoftoj se procesi zgjedhor në komunën e Podujevës dhe Mitrovicës së Veriut është duke u zhvilluar në atmosferë të qetë dhe të kënaqshme. Deri më tani nuk kemi pranuar informacione për ndonjë parregullsi dhe se procesi i votimit është duke vijuar normalisht. E duke u mbështetur në të dhënat e Komisionit Komunal të Zgjedhjeve në Komunën e Podujevës, deri në orën 15 kanë votuar 29.76% të votuesve, apo 26.000 votues nga 87.381, sa është numri i përgjithshëm. Në zgjedhjet lokale të vitit 2017, deri në të njëjtën orë kishin votuar 26.037 votues apo 31%. Në komunën e Mitrovicës së Veriut, deri në orën 15, kanë votuar 30.3% të votuesve apo 7.062 votues nga 23.313 votues, sa është numri. Në zgjedhjet lokale të vitit 2017, deri në të njëjtën kohë kishin votuar 6.275 votues apo 29%. Ju njoftoj se konferenca e 4 për ditën e sotme është në orën 19:30 dhe ka të bëjë me të gjithë ecurinë e procesit të votimit, si dhe pjesëmarrjen në votime deri në mbylljen e tyre në orën 19:00. Jo, pyta a kanë mediat. Na nuk jemi në mbledhje, jemi në konferencë. Çështjet i ngrisim në mbledhje, jo në konferencë për media. Mundemi mu taku edhe me mbajt mbledhje në qofë se kemi nevojë.